Shqiponia dhe Oktapodi vepra autorit italian Gianni Palagonias bëri bashkë dashamirës të librit në qendrën për hapje dhe dialog. Gjatë promovimit të librit u theksua edhe njëherë lidhja vazhdueshme mes Shqipërisë dhe Italisë në fushën e luftës kundër trafikut të narkotikës, por dhe gjetjes së dashurisë mes dy brigjeve të Adriatikut. Shqiponia dhe Oktapodi tregon se si personazhi kryesor bëri në vendin e shkatruar të shqiponjave, ku mësoi detajet e misionit, Palagonia gjeti veten dhe dashurinë. Io letto tantissimi libri. Kam lexuar shumë libra në jetë, por mund të them se 40% e tyre nuk arri as në faqen e 50, sepse më zinte gjumi. Ishin të mërzitshëm. Nuk arria të kuptoja mirë kush ishte tema. Kur vendosa dhe mendova të shkruaj një histori të jetësime, historinë time të vërtet, personale dhe profesionale, pyetja e parë që bëra ishte ajo që më kishte ndodhur par dje duke lexuar atë libër. Duhet të mbaj njerëzit zgjuar. Duhet të shkruaj në mënyrë që asnjë siç më ndodhi mua të thotë çfarë është kjo gjëja. Pra libri që të mban aty dhe nuk të bën të flesh. Gianni Palagoni është emri falë si një polici të vërtet, i detyruar të fshihej pas një pseudonimi për të mbrojtur veten dhe të afërmit e tij. Antari sektorëve të hetimit ka zhvilluar një përvojë të mirë në operacione të rëndësishme kundër mafjes, kriminalitetit të organizuar e ndaj terrorizmit të brendshëm. Në vitin 2007, polici Palagoni shfaqet për herë të parë si shkrimtar me romanin e tij Heshtja, i kthyer më një herë në bestseller. Më pas vinë në duart e Askult dhe Shqiponia dhe Oktapodi për të cilën jemi mbledhur sot. Të tre libra tregojnë në formën e romanit jetën e vërtetë të autorit. Është një zë i ashpër, shumë ndryshe nga i policëve të filmave në televizor, zëri një njeriu që ka humbur, por nuk është poshtu. Librat e Palagonies janë një etyd mbi vlerat morale, mbi vetë sakrifikimin, deri edhe në idealizëm, të njerëzve që punojnë për të shënjërosur një të keqe, që ka hyrë deri në palës të shoqërisë.